Kur zgjidhni goma për makinën tënde, ju në fund të fundit, ju po zgjidhni siguri për familjen tuaj. Por a keni menduar ndonjëherë se cilat markë zgjedhin organizatat më të mëdha që s'tolerojnë gabimet më të vogla? Shumë mjete ushtarake si kamion të ushtrisë që janë përgatitur për luftë, zgjedhin markat më të forta si Continental, Michelin dhe Goodyear. Sepse këto marka janë ndërtuar për qëndrueshmëri, rezistencë dhe për të përballuar çdo lloj sfide. Kur marka fiton besimin e ushtrisë, në fakt ajo tregon që ka cilësi superiore. Sepse këto marka janë ndërtuar për qëndrueshmëri, performancë dhe kushte shumë shumë të vështira. Dhe natyrisht një lajm i mirë është që këto marka ju gjeni te Gomisteria Erion. Pra thelbi i gjithë kësaj gjësë është që ne ofrojmë marka që japin siguri, cilësi shumë të mirë, pra dhe natyrisht edhe ne një shërbim shumë të mirë.